Ndërkohë, nuk e di a është met apo e vërtet, po shpesh ndëgjohet në popull që këto aparatet fikse, kur dikush i mban ma gjatë se dikush, jo nuk kanë pas sukses, ose jo mu ma kanë shty ma shumë, jo mu ma kanë lanë ma pak. Pse ndodhin këto diferenca? Thash varet, koha trajtimit varet nga kompleksiteti i rastit, amo pacienti du të marrë në kontrolla ortodontike Sa herë? çdo 4 deri në 5 javë. 4 deri në 5 aparatet javë. ortodontike fikse në mënyrë që të vazhdohet pastaj me hapjen e radhës. Ose nëse pacienti ka raste, pse ngjiten nga mjeku, ekzistojnë disa aksesorë që janë llastiqet, ato pacienti duhet mi vendos, që nëse nuk është i disiplinuar, pacienti nuk bashkëpunon, atëherë sigurisht edhe nuk do të ketë rezultat. Do thotë bashkëpunimi, do thotë se rezultati varet si nga mjeku, po ashtu edhe nga bashkëpunimi nga ana e pacientit. Absolutisht, që po sa më korrekt pacienti në këshillat e mjekut, rezultati është shumë më i saktë dhe kemi një buzëqeshje shumë më të bukur, por edhe më të shëndetshëm, edhe format përshtatshme për të kryer funksionet, jo vetëm të buzëqeshjes, por edhe të gjitha të tjera, të cilat i ofrojnë dhëmbët.